Ditarin e mbrëmjes do të ndiqni. Marrja e vulës së Partisë Demokratike nga Sali Berisha nuk ndryshon asgjë për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ambasada amerikane në Shqipëri shprehet se kreu i PD-s vijon të jetë non grata për ta, ndërsa Basha vendos mbi qëndrimin e grupimit që drejton pas humbjes së vulës dhe firmës. Apeli vendos për Fredi Beleri në datën 25 qershor. Kreu i zgjedhur i Bashkisë së Himarës dhe një herë është eurodeputet në Parlamentin Evropian kërkon pafajësi duke kundërshtuar dënimin me 2 vite burg dhënë nga shkolla e parë për korrupsion zgjedhor. Konstituohet Komisioni Antikorrupsion që do të drejtohet nga socialisti Fatmir Xhafaj. Partia Demokratike, ashtu siç kishte paralajmëruar, bojkotoi punimet. Fatmir Xhafaj u shprej keq ardhur dhe tha se roli i opozitës është i rëndësishëm duke i ftuar që të mos bëjnë të njëjtin gabim siç ndodhi me Komisionin për Reformën në Drejtësi. Përshëndes dashur shikues, mirë se erdhët në këtë hapësirë informative nga dysia CNN, unë jam Loneta Prog. Në menjëherë do ta nisim informacionet më të rëndësishme të ditës dhe më pas do të zhvendosemi tek ajo çfarë ka në këto momente të gjithë vëmendjen në të gjithë kontinentin evropian, por edhe në mbar botën, që është pikërisht Europiani 2024 dhe të rejat më të fundit nga ndeshja e parë që u zhvillua ditën e sotme. Fillojmë menjëherë me informacionet e ditës. Dorëzimi i çelësave të Partisë Demokratike nga gjykata e apelit nuk përbën arsye që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të ndryshojnë qëndrim për Sali Berishën. E pyetur nga CNN, ambasada e Shteteve të Bashkuara shprehet se për ta asgjë nuk ka ndryshuar dhe kreu i PD-s vijon të konsiderohet non grata. Ndërveç të seria diplomatike e Washingtonit do të kuptohet se qëndron në kontakt me të tjerë persona mes demokratëve, të cilët i konsideron të përshtatshëm dhe me integritet moral. Njohet de jure se kryetari i Partisë Demokratike nuk përbën arsye që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të ndryshojnë qëndrim se takon bashkëpunimit me Sali Berishën. A2CNN kërkoi një reagim nga ana e ambasadës së SBA në Tiranë, nëse konfirmimi i Sali Berishës si drejtues si PD-s pas vendimit të apelit do të ndikojë në qasjen e tyre sa i takon edhe non gratës. Pozicioni ynë në lidhje me individet e shpallur non grata mbetet i pandryshuar. Ne nuk angazhohemi me persona të shpallur sipas autoritetit të sanksioneve të SBA. Dhe të gjithë duhet të shqyrtojmë me kujdes se si të punojmë me individ të shpallur nga SBA. Por Berisha tashmë është një realitet i pashmangshëm politik dhe përballë këtij fakti, a do të bashkëpunojë ambasada e SBA me një subjekt që drejtohet nga një non grata? Angazhimet tona me aktorët politik do të mbështeten fort tek përkushtimi që ndajmë ndaj të ardhmes euroatlantike të Shqipërisë, përfshi sundimin e ligjit dhe luftën kundër korrupsionit, siç ka vërejtur presidenti Biden në mënyrë të përsëritur. Lufta kundër korrupsionit është një çështje sigurisë kombëtare për Shtetet e Bashkuara. Non grata nga SBA ishte arsye që Lulzim Basha largoi Berishën nga Partia Demokratike, vendim që u pasua nga betejë e ish-kryeministrit për të rimarrë drejtimin e PD-s. Lulzim Basha nuk do të dorëzohet rekurs në gjykatën e lartë dhe garim në zgjedhje. Ky ishte vendimi i tij dhe mbështetësve të tij pas dy mbledhjeve disa orëshe. Pavarësisht se premtoi betejë, nuk qartësoi formën në të cilën do të garojnë zgjedhjet e 2025-s. Qëndrimi ynë është i qartë, jo për karrike, jo për vul, jo për logo. Betejë ligjore dhe politike. Ky ishte vendimi Lulzim Bashës dhe mbështetësve të tij. Pavarësisht se kishte deklaruar se do të respektonte vendimin e gjykatës së apelit, me zbardhjen e verdiktit të trupës gjykuese, do të drejtohet shkallës më të lartë me rekurs. Është rekurs në drejtësi, në gjykatë lartë, për të mos lejuar që në këtë vend të triumfoj pa drejtësia. Vendimi 11 qershorit është një vendim jo thjesht i padrejt, por tërsisht i padrejt dhe i pabazuar. Sigurisht do të presim zbardhjen e vendimit dhe do të bëjmë rekurs në drejtësi për të mos lejuar që në këtë vend të triumfoj pa drejtësia. Hapi i radhës e Lulzim Bashës do të jetë dhe betejë politike, ku premtoi se në vitin 2025 do të kërkoj votat me alternativën e tij. Por nuk qartësoi nëse do të jetë një parti e re apo do të bëj koalicion me forca të tjera. Të gjitha opsionet dhe mundësitë që jep kodi zgjedhor janë në tavolinë. Shpresa jon, urimi ynë është që alternativa jon, e cila nuk merret me cicmicet ku don ta fus dhe don ta mbaj Edi Rama debatin publik, po merret me hallet dhe problemet e shqiptarëve, të garoj
me logon e Partisë Demokratike të Shqipërisë. Nëse kjo na pamundsohet, sigurisht çdo opsion tjetër i kodit zgjedhor. Ish kreu i Partisë Demokratike u shpreh se lëvizjet e tij nuk po çajnë votat e demokratëve, por akuzoi Sali Berishën se po mbanin Tiranën në pushtet. Sepse ky është një debat i vogël që do të na marrë të ngurthyer në këtë suaz. Është pikërisht aty ku na do Edi Rama, në debat vule logo. Për të dytën herë brenda javës opozitarët protestuan përpara Bashkisë së Tiranës. Marrja e vulës e logos Partisë Demokratike ishte një motiv më shumë për demokratët në këtë protest, ku deklaruan se vetëm me qëndres mund të arrihen qëllimet. Ndaj një ftesë patën për qytetarët që do të vijojnë tubimet, pasi vetëm kështu mund të largohet Erjon Veliaj nga Bashkia e Tiranës. Vendimi i gjykatës së apelit për t'i dhënë vulën dhe logon e Partisë Demokratike duket se kishte frymëzuar demokratët për protestën e 12 para Bashkisë së Tiranës, ku u paraqitën me flamuj në duar, shoqëruar me thirrjet për lirimin e liderit të tyre. Kundër liderit opozitës. Bilind Kılıçi në fjalën e tij para protestuesve kërkoi qendresë, duke sjellë vëmendje e vendimin e apelit për dhënien e logos dhe vulës. Demokrat, mos u mërzisni. Kanë qënë 30 muaj pështirë që në është priguar një drejtë që e dje gjithë Shqipëria dhe me qëndresën tuaj, me betejën tuaj, ja dollëm të rëzonin planin e Edi Ramës për të lëmë vëndin pa opozit. Mirë njoje pa fund për demokratët, qëndresarët, Partinë Demokratike, që këtë betejë nuk e bëri vetë për opozitën, por e bëri për gjithë Shqipërinë. Me tonet e larta kërkojnë nga policia vetë përmbajtje, por dërgoj dhe një paralajmërim në adresë uniformave blu. Do të shpagojnë një për një, për dhunën dhe protestuesve, për dhunën dhe deputetëve të Partisë Demokratike, për dhunën dhe këshilltarëve, për dhunën dhe qytetarëve. Çdo oficeri policisë shtetit që guxon dhe prek qytetarët e ka personale me qytetarët, personale me Partinë Demokratike, personale me opozitën. Ta dini mirë, Vetri Mullaku, Tonin Vosaj. Përveç molotove dhe përplasjes me forcat e rendit, as këtë herë nuk mungoi djegja e gomave. Që jemi aleanca për mbrojtjen e teatrit dhe aleanca për mbrojtjen e Sali Berishës. Policia në këtë protestë u tregua me vetë përmbajtur, duke shmangur gazin lotësjellës. Kaloni dhunën ndaj qytetarëve ose do merreni personalisht me ju, me dy banditë aty. Tentativat e shumta për çarjen e kordonit të policisë dështuan edhe këtë herë. E pas rreth një ore u njoftua mbyllja e protestës dhe rikëthimi të prentën e ardhshme. Gjykata e posaçme apelit do të vendosë në datën 25 qershor për ankimin e Alfred Belerit kundër dënimit me 2 vite burg. Në seancën e së premtes, Beleri kërkoi pafajësi duke pretenduar se ishte arrestuar me dëshirë të kryeministrit dhe pa prova. Nëse gjykata lënë në fuqi dënimin, i zgjeduri së fundmi si deputet grek në Parlamentin Evropian humb çdo mundësi për të qenë kryebashkiak i Himarës. Pas gati një viti në betejë gjyqësore në opozita të një kryebashkiaku të zgjedhur për të pamandatuar, të premten në apelin e posaçëm, Alfred Beleri ishte edhe në cilësinë e një eurodeputeti grek. Në përfundim të një seance që zgjati gati 4 orë, apeli e deklaroi të mbyllur shqyrtimin gjyqësor dhe caktoi 25 qershorin për seancën ku do të shpallë vendimin përfundimtar ndaj Belerit. Para treshës gjykuese të apelit, Beleri kërkoi prishjen e dënimit me 2 vite burg dhënë nga shkalla e parë për akuzën e korrupsionit në zgjedhje dhe deklarimin e tij të pafajshëm. Përmes avokates Klodiana Gjuzari, Beleri pretendoi palishmëri të përgjimeve të dosjes, deklarime të rreme nga bashkëpunëtori i policisë në këtë çështje, dëshmitari Arsen Rama, falsifikim të disa provave në dosje dhe shkelje procedurale të kryera nga SPAK. Nga kafazi i sallës së gjyqit, i pandehuri konfirmoi pretendimet e avokates, duke mbyllur me pak fjalë qëndrimin e tij. Shikohet qartë që jam i arrestuar me dëshirë të kryeministrit. Provat janë të manipuluara. Unë kam ndërgjegjen time të qetë. Edhe ju që do merrni një vendim, uroj të keni ndërgjegjen e qetë. Pafajsi në apel kërkoi edhe Pandeliku Kaveshi, i bashkëpandehuri i Belerit në këtë proces. Prokurorët e SPAK i konsideruan të pa baza pretendimet e mbrojtjes. Sipas tyre çdo veprim hetimor ishte kryer në zbatim të ligjit. Në përfundim, SPA kërkoi lënje në fuqi të dënimit me 2 vite burg për Belerin dhe 3 vjet shërbim prove për Pandeliku Kaveshin. Nga arrestimi i Alfred Belerit 12 maj në vitit të shkuar, ati është refuzuar në të tre shkallët e gjykimit, leja e posaçme për të betuar si kryebashkiak. Nëse më 25 qershor,
Gjykata e apelit lë në fuqi dënimin e dhënë ndaj tij. Alfred Beleri humb çdo mundësi për të bërë qytetari pari Himarës. Superkomisioni Antikorrupsion u konstitua vetëm me antarët e Partisë Socialiste pasi Partia Demokratike nuk ka vendosur ende nëse do të marrë pjesë apo jo. Kryetari i këtij komisioni të posaçëm, Fatmir Xhafa, i britiri opozitës që të mos bojkotoj, pasi mund t'i kushtoj politikisht. Komisioni Antikorrupsion nisi punën vetëm me përfaqësuesit e majorancës, të cilët janë edhe propozuesit e kësaj nisme. Përveç karrigeve bosh të opozitës, në sallë munguan edhe përfaqësues të partnerëve ndërkombëtar si SBA dhe BE, të cilët do të asistojnë dhe do të ndjekin mbarvajtjen e këtij komisioni të posaçëm. Fatmir Xhafa, i cili ka marrë besimin nga Edi Rama për të drejtuar reformimin institucional të shtetit modern shqiptar, u kërkoi kundërshtarëve politik që të mos përsërisin gabimet të së shkuarës, duke bojkotuar jetën parlamentare. Jam i keqardhur nga fakti që opozita nuk ishte përgjigjur pozitivisht kësaj ftese. Opozita edhe atëherë në 2014 nuk mori pjesë në mbledhjen e parë për konstituimin e komisionit posaçëm për reformën e drejtësi. Koha tregoi që kolegët tanë të opozitës gabuan atëherë. Dhe kjo i kushtoi shumë politikisht dhe elektoralisht. Si një garanci për ta, kishte premtimin se qëllimi këtij komisioni do të shkojë për teje interesave politike. Do të jetë një proces gjithëpërfshirës në rrafshin politik, institucional dhe social. Ky komision do të synojë të adresojë çështje me rëndësi etike për qytetarët, për të ardhmen e vendit, çështje që shkojnë për teje interesit të partive tona, pasi i shërbejnë forcimit dhe modernizimit të shtetit. Pavarësisht retorikës politike për një komision që pritet të zgjasë 10 muaj, opozita ende nuk ka një vendim grupi nëse do të bëhet pjesë apo jo. Argumenti që ushqen skepticizmin e pakicës mbetet paqartësia e qëllimeve të Partisë Socialiste, si dhe rreziku i përdorimit të kësaj platforme për qëllime elektorale. Fatmir Xhafa pritet të përdorë të njëjtën skem si ajo reformës në drejtësi, ku puna voluminoze do të kryhet nga tre struktura. I pari do të jetë sekretariati teknik, më pas draftet do të kalojnë te grupi ekspertëve vendasë të huaj, ndërsa fjalën e fundit do ta thonë deputetët e këtij superkomisioni. Vladimir Putin kërkon ndryshimin e rendit aktual global. Gjatë fjalimit përballë diplomatëve në Ministrinë e Jashtme Ruse, shefi i Kremlinit paralajmëroi botën për idetë e tij dhe planin për të ardhmen. Nëse doni paqe në Ukrainë, tha Putin, Kievi nuk duhet të ketë ambicie për antarësim në NATO dhe të njëhen katër territoret e lindjes së Ukrainës si pjesë e pandare Federatës Ruse. Rendi global duhet të ndryshojë si vetmja mënyrë për të punuar më shumë me Rusinë. Ky është një nga pasazhet e fjalimit të presidentit të Rusisë Vladimir Putin për situatën aktuale në lindjet e Evropës. Fjalimi dhe ideja e Putin për ndryshimin e sigurisë globale nxjerrën pas qëllimin fillestar të shefit të Kremlinit, ndryshimin e rendit global. Putin në fjalimin në Ministrinë e Jashtme tha se bota kishte arritur në një pikë pakthim, për shkak të asaj që ai tha se ishte kolapsi i modelit perëndimor të sigurisë globale dhe se ishte koha për të krijuar një sistem të ri edhe më të qëndrueshëm. Ne jemi dëshmitar të kolapsit të sistemit të sigurisë euroatlantike. Sot ai thjesht nuk ekziston. Në thelb duhet të krijohet përsëri. E gjithë kjo kërkon që ne të punojmë së bashku me partnerët tanë, me të gjitha vendet e interesuara dhe ka shumë prej tyre, për të zhvilluar opsionet tona për të garantuar sigurinë në Eurazi. Putin për herë të parë flet pa dorashka dhe kërkon që në rendin e ri që mund të krijohet nga Rusia të marrin pjesë edhe shtete anëtare të NATO-s. Arkitektura e ardhshme e sigurisë është e hapur për të gjitha vendet euroaziatike, që dëshirojnë të marrin pjesë në krijimin e saj, që do të thotë për vendet europiane dhe për vendet anëtare të NATO-s. Ne jetojmë në të njëjtin kontinent. Çfarëdo që të ndodh, nuk mund të ndryshohet gjeografia. Në një mënyrë apo tjetër, ne do të duhet të bashkëjetojmë dhe të punojmë së bashku. Në lidhje me Ukrainën dhe mundësinë e një paqe të afërt, Putin ka kushtet e tij. Rusia do ta ndaloj luftën dhe do të hyjë në bisedimet e paqes nëse Ukraina tërhiqte ambicien e saj për NATO-n dhe tërheq forcat e saj nga katër rajone Ukrainase të pretenduara nga Moska.
Sakaq, Putin shtoi se planet e vendeve perëndimore për t'i dhënë Ukrainës hua, duke përdorur interesa nga aset e ruse të ngrira jashtë vendit, janë vjedhje dhe nuk do të mbeten pa u ndëshkuar. Fjalimi i Putin vjen në prag të samitit në Zvicër, ku më shumë se 90 vende dhe organizata do të diskutojnë një rrugë të mundshme drejt paqes në Ukrainë. Rusia nuk është ftuar dhe deklaron se mbledhja është thjesht humbje kohe. Shkëputeni tani për një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak me Euro 2024. Po ndiqni ditarin e mbrëmjes në ADY CNN, zonja dhe zotrin, shkojmë njëherë me Euro 2024, ka nisur sot më në fund Europiani 2024 në Gjermani me emocionet kuqezi që kanë nisur të ndihen me sytë e shqiptarve që janë në Dortmund këtë të shtun. Sot në Myni u zhvillua ceremonia hapse dhe ndeshje e pare e kampionatit Europian Gjermani-Skoci. Pancerat si vend organizuese nisë aventurën e tyre në Euro 2024 në mënyrën më të mirë, pasi fituan me rezultatin 5-1. Dea Kozma do të na ndihmojë për të kuptuar se çfarë ndodhi më shumë në studio, por gjithashtu do të analizojmë se çfarë ndodhi në këtë ndeshje të parë me specialistin e sportit dhe sidomos futbollit, Julian Ahmataj. Zoti Ahmataj, faleminderit që ju kemi në studio. Mirëmbrëma. Përpara se të nisim diskutimin pak a shumë se çfarë ndodhi në këtë ndeshje, dua që një pasqyr të së gjithës na jap Dea Kozma që e kemi në studio për të na dhënë të gjitha detajet. Dea, të përshëndes edhe ke fjalën.
Pritja mori fund sot e gjithë Europa dhe jo vetëm ka qenë me syt nga Gjermania. Kampionati Europian i futbollit me 51 ndeshje në plot 31 ditë me 24 skuadra në 10 qytete pritëse dhe me një qëllim të vetëm, finalen e madhe të Berlinit. Në atmosferë fantastike, Euro 2024 ngriti si parin e ndeshjeve në Gjermani me një ceremoni spektakolare. Gjermani-Skoci ishte ndeshja e parë që mbushi stadiumin Allianz Arena plot me tifoz nga e gjithë bota, me plot ngjyra flamujt kombëtarëve përfaqësuese që valviteshin, ndër të cilat ishte edhe ai i Shqipërisë. Ceremonia duroi për të gjithë të pranishmit një atmosferë elektrizuese. Pas këngëve dhe spektaklit, gjermanët kujtuan edhe Franz Beckenbauer, legjendën e ndar nga jeta në fillimin e këtij viti, ndërkohë që trofeu u vendos në fush nga Jürgen Klinsmann, legjenda e futbollit gjerman që në vitin 1996 ka fituar edhe trofeun e Europianit. Le të ndalemi më gjërë tek ndeshja hapse e këti edicioni. Gjermani e Skoci, ku pancerat bënde tyren dhe mundën Skocin me rezultatin e pastër, 5-1, që në fillim Gjermanit ishin dukshëm më superior, dhe që në pjesën e parë shënuan 3 gola. Rezultati ishë blokua në minutën e 10 me Virtz, që me i goditet fort dërgoj topin në rjenë. Spektakli i pancerva sa po kishte njësur. Musiala me qetësi dyfëshoj shifrat, nërsa më vonë një tjetër goli ti u anullua pas një prekje të topit me dorë nga Havertz. Edhe goli i tret nuk vonoj me Kai Havertz, që ishte i sakt këtë herë nga pika e barët e 11 metrëshit. Ndërsa skocezët mbeten me 10 lojtarë pas kartonit të kuq të Porvetos. Dhe në pjesën e dytë, dominimi i Gjermanëve vijoi, Füllkrug la dhe firmën e tij, ndërsa Rudiger shënoi një autogol. Spektakli gjerman përfundoi me golin e Emre Can-it që mbylli goleadën me shifrat 5-1. Donela, tashmë mund të bësh analizën tënde me trajnerin e përfaqësuese skuqezi për 19 vjeçarët, Juliana Madaj. Gjithsesi na bëre një përmbledhje të asaj çfarë ndodhi sot për shifrat, se kush shënoi dhe në çfarë minute, tani çojmë edhe nëse ishte ajo që pritej si ndeshja hapse. Faleminderit Dea, patjetër do lidhemi me Dean edhe për tjera detaje. Zoti Ahmata, e si u duk kjo ndeshje hapse? Ishte e denjë për të hapur një kompeticion që kemi 4 vite që e presim me padurim dhe që Gjermania ishte vendi organizues, patjetër do të luante edhe ndeshje e parë. Ky European me po pritesh me padurim nga gjithë publiku shqiptar, sepse edhe ne jemi pjesë e kësaj eventi kaq të madh European. Dhe Gjermania i bëri një hapje spektakolare këtij kampionati dhe dominoi në çdo detaj të fushës, duke dominuar dhe kontrolluar totalisht ndeshjen. Pra zakonisht në një ndeshje futbolli i kanë të dyja skuadrat shanset për të shkuar te rezultati pozitiv, por Gjermania nuk i dha asnjë shans Skocisë. Kjo ndoshta për dobësitë të Skocisë, por edhe për asë supremasi që ka Gjermania, që tregoi në këtë ndeshje. Dhe mendoj që me këtë performancë Gjermania bëri një fazë ofensive fantastike ku Chelsea kryesor i kësaj manovre që të qetë dhe duale që vinte rrjedhshëm në aksionet e saj sulmuese është Toni Kroos, pra lojtari kyç i kësaj skuadre, eksperiencë, tituj pafund i jep një qetësi skuadrës gjermane. Dhe normalisht freskia që ka në këmbët e lojtarëve të rinj gjerman, pra Sané, Musiala, Havertz, disa lojtarë që me të vërtetë janë fantastik në fushën lojës, por duhet parë vazhdimësia, sepse kampionati Europian ka një specifik të veçantë që mbas kalimit të grupeve, që besoj që Gjermania do ta kaloj edhe me këtë fitore që mori, besoj që pastaj duhet jesh shumë strikt, shumë vigjilent, sepse në një ndeshje mund të çdosh dhe ajo nuk gjitha e performancë e mirë të shkondot. Çfarë foli më shumë kjo ndeshje e parë e Gjermanisë, që është me të vërtet me një grup, po themi që vërtet është i pamposhëm apo shumë i mirë në këtë kompeticion, apo kishte përballë një kundërshtar të favorshëm për këtë ndeshje të parë? Duke i referuar ndeshjes së parë, ne pam një skuadër të Skocisë që ishte vendosur me dy linja të ngushta poshtë edhe priste në 30 metrat e fundit të fushës për të ngushtuar hapësirat midis lojtarëve dhe midis rreshtave. Dhe kjo e bën shumë të vështirë për çdo skuadër që të deportojë dhe të çajë dhe të godasi portat kundërshtare. Pra, zakonisht kemi parë një skuadër si Spanja që të dominojë në të tilla situata, por Gjermania sot tregoi që ishte në cilësinë ndoshta edhe më e mirë se sa Spanja në ato deportime që bënte në përreshtat e skuadrës së Skocisë. Dhe duke patur edhe
momentet e tranzicionit pra kur humbte topin, gjithmonë ishte ekuilibruar dhe nuk e çdoi në asnjë moment në këtë aspekt. Kjo i dha siguri, vazhdimësisht të ndeshjes dhe dominim total dhe një mbyllje spektakolare ose një rihapje të këtij europianin në mënyrën më spektakolare. Pra, një forcë ofensive shumë e fortë që besoj që do vejnë në vështirësi çdo lloj mbrojtje të këtij kampionati, çdo lloj skuadre do ta vejnë në vështirësi Gjermania në fazë ofensive. Pastaj çekulibrimet që mund sjellin ndeshjet ose forcia e kundërshtarëve është për të parë në vazhdimsi. Por u komentuan shumë mungesat që do të ishin në grupin e Gjermanisë që do të përballej pikërisht në fush në ditën e sotme, në ditën hapëse dhe të europianit. U ndjen këto mungesa sipas jush? Gjermania më shumë e ka bazuar lojën te grupi i skuadrës dhe duke pasur pak lojtarë me eksperiencë brenda fushës që janë në pikat kyçe të skuadrës ose në boshtin kryesor të skuadrës, pra në qendrën në port, në qendrën e mbrojtjes, në mezin e fushës, por edhe në sulm. Dhe kjo për pjesën tjetër është një freski, pra lojtarë të rinj, lojtarë që me energji të reja, të shpejtë, kreativ dhe besoj që ka një alternim shumë të mirë të brezave bashkë me eksperiencën dhe kjo e bën Gjermaninë një skuadër shumë të fortë dhe pretendente kryesore për ta fituar Europianin. Duhet të ndalem pak edhe tek Gjermania në raport me shumë skuadra tjera që presin të luajnë dhe që mund të konsiderohen favorite. Me këtë ndeshje e pam Gjermaninë që mund të rikthehet edhe një herë si Gjermania e para 6-7 viteve që vërtet ishte mbreslëndse në lojën e saj? Është e vërtet dhe atëherë Gjermania nuk erdhi rastësisht, por erdhi fal një brezi që kishte rritur me që nga moshat e vogla, pra kishin investuar në këtë, siç kanë vazhduar të investojnë akoma dhe tani në kombëtar në brezat që vijnë. Por në këtë ndeshje u pa vetëm faza ofensive e Gjermanisë, pra faza sulmuese që shënoi edhe 5 gola, por mund të kishte shënuar edhe më tepër gola. Kurse për sa i përket repartit të mbrojtjes ose fazës defensive që është e rëndësishme në ndeshje futbolli, pra është për të parë kur të ketë përballë kundërshtar që ta vënë në vështirësi. Pra në këtë disekuilibër që kishin skuadrat midis njëri tjetrës, pra forcia e Gjermanisë dhe dobësia e Skocisë, pra nuk u pa asgjë në këtë aspektin defensiv. Pra për të parë se sa të fortë janë gjermanët në mbrojtje. Dhe një pyetje të fundit për këtë ndeshje të parë, më njëherë do të kalojmë edhe tek ndeshja që ne e presim me padurim që është ditës nesër me Shqipërisë me Italinë. A ka diçka për të mësuar Shqipëria nga kjo lojë sotme, ndoshta një mesazh që mund të jepet në këtë ndeshje, duke pasur parasysh faktin që Gjermania konsiderohej që në fillim një konkurrente shumë e fortë për Skocinë, e gjithashtu ndoshta mund të hiqet një vi paralele edhe me ndeshjen Itali-Shqipëri. Në radhë të parë duhet të urojmë suksese kombëtarës tonë, sepse ne para disa viteve nuk e kishim menduar kurrë që mund të ishim në një event të tillë, dhe është fal punës dhe asaj që ka bërë Federata e Futbollit Shqipërisë, por edhe ata djem që janë rritur jashtë, që janë rritur këtu dhe po japin kontributin për kombëtarën tonë. Dhe ne duhet t'i urojmë atyre suksese, ta shijojnë këtë Europian dhe të marrin më të mirën nga ky Europian. Dhe pa diskutim që edhe të kënaqen dhe tifozët që ti shpërblejnë ndoshta edhe me rezultate të mira. Pra kjo është ajo që duhet të thelbësore. Kurse për sa i përket duke i referuar ndeshjes sot, mendoj që nuk një skuadër duhet i provojë të dyja fazat e lojës. Pra ne pam sot një Skoci që provoi vetëm të mbrohesh nga fillimi dhe nuk e vuri asnjëherë në vështirësi Gjermaninë. Ndërkohë që ne me të vërtetë jemi një skuadër solide, luajmë të ngushtë në fazën defensive dhe jemi shumë të vështirë për të mposhur nga kundërshtarët, por ne kemi një plus më tepër se Skocia, mendoj sepse ne kemi fazën ofensive, kemi lojtar me shumë cilësi në atë repart dhe besoj që do lënë gjurmë në këtë Europian duke na dhuruar kënaqësi. Me padurim po presim edhe diskutojmë lidhur me këtë ndeshje. Unë dua vetëm të shkëputem për pak çaste publicitet, do kthehemi pas pak për të folur për ndeshjen e shumë pritur që është nesër.
Jemi këtu erë sërish në studio, tani do të flasim për emocionet kuqezi që na lidhin pikërisht me ditën e nesërme. Në datën 15 qershor ora 21 luhet ndeshja e shumë pritur Shqipëri-Itali. Më njëherë do të shkojmë tek Dea Kozma për të na dhënë të gjitha detajet për këtë ndeshje dhe më pas patjetër t'i bëjmë analizën, por do sjellim edhe emocionet nga Dortmundi vetëm pas pak. Me zemër dhe me syt nga Dortmundi, emocionet kujezi ka nisur, Shqipëria merë pjesë për herë të dytë një histori një Europian, pas atit të vitit 2016 në Francë, një skuadër më solide cilësore dhe që nuk është në Gjermani vetëm për turizm, kushtuan shprehur stafi drejtues, lojtarët, por edhe vetë trajneri Silvino që me modesti pranon cilësitë e kundërshtarit, por thekson se përfaqësuesit shqiptare do t'japin gjithçka për një rezultat pozitiv. Përballemi këtë të shtun me Italinë, një ekip që prej vitesh ka dominuar në kompeticionet më të mëdha europiane dhe botërore, por edhe pse faktet dhe historia flasin për të kaltrit, trajneri brazilian tregoi se kombëtarja nuk ka çfarë të humbë dhe do të luajë pa presion ndaj çdo kundërshtari. Tashmë ka nisur edhe numërimi mbrapsht dhe kanë besim se mund të bën një paraqitje sa më dinjitoze në arenën europiane. Në konferencën për shtyp trajneri Silvino tha se ekipi është përgatitur maksimalisht dhe besojnë fort se mund të bëjnë mirë në Dortmund. Në krahti ishte edhe kapiteni Berat Gjimshiti, i cili ndonë se i di mjaft mirë cilësitë e kundërshtarit, theksoi se kombëtarja shqiptare do t'i japë zemrën në fush për ta nisur mbar këtë kompeticion. Do dalim në fushë dhe të luftojmë për secilën pikë. Është një ndeshje vështirë, por është fantastike. Çdo gjë mund të ndodhë në një ndeshje futbolli. Ka shumë diferenca mes Italisë së kaluar dhe asaj të tanishme, por Italia është një skuadër e nivelit më të lartë, ka lojtarë të shpejtë dhe një trajner të mrekullueshëm. Mancini ka bërë punë të madhe, Spalletti po ashtu. Kanë eksperiencë, janë një top skuadër. Kur futen në fushë e bëjnë për të fituar kompeticionin, por edhe ne do të futemi për pikë. Ne i kemi studiuar që të tre kundërshtarët jemi përqendruar shumë te Italia si ndeshje e parë. Kemi punuar 6 apo 7 ditë, një kohë mjaftueshme për të ndërtuar një strategji. Do të luajmë pa presion. Sigurisht që jam tre ndeshje rëndësishme, besoj që çdo ndeshje është e vështirë dhe rëndësishme, po sigurisht që ajo që thati mund ta jep një rrugtim, ta ndryshon rrugtimin, besoj që mund të jep edhe vetbesim nëse fillon me kombën e mbarë siç thojmë ne. Besoj që mund të jetë një ndihmë shtesë, motivues dhe besoj që mund të ndryshojnë gjërat në këto kualifikime, në këto grupe. Kur na ndajnë vetëm disa orë nga ndeshja në Dortmund, tani kemi edhe më të qartë formacionin që trajneri Silvino do të hedhë në fushë nga minuta e parë. Nuk pritet të ketë në fakt shumë ndryshime nga ata lojtarë që ne kemi parë edhe në miqësoret e muajit qershor, pavarësisht se u përfol se braziliani mund të ndryshonte dhe modu loje duke shtuar forcat në mesfush, të gjithë mendojnë se edhe për këtë sfidë ai do i qëndroj besnik skemës së tij të preferuar 4-2-3-1. Shohim grafikisht edhe 11 titularët që pritet të startojnë në port, duke u bazuar edhe tek eksperjenca që ai ka. Me shumë gjasa do të jetë Trit Berisha. Në mbrojtje ka patur shumë dilema nëse do të luajë Ismaili apo Ajeti në qendër të mbrojtjes, ndonse Ajeti është më i avantazhuar dhe do të aktivizohet së bashku me Berat Gjimshitin. Nga krahët hyjsaj është më i avantazhuar se Balliu, ndërsa 20 vjeçari Mario Mitaj është i sigurt në anën e majt. Edhe mesfusha kishte dilema nëse braziliani do të luante me një mesfush më të zjeruar apo jo, por do të qëndroj besnik skemës së tij dhe që nga minuta e parë do të luaj Aslani dhe Ramadani dhe përpara tyre më i avancuar Nedim Bajrami. Sa i përket sulmit, përbëhet nga tresha e zakonshme tani më Seferi dhe Asani nga krahat, ndërsa në qendër do të qëndroj Armando Broja, i cili pritet që të shpërthejë këtë europian. Shohim dhe formacionin e Italisë. Edhe trajneri Luciano Spalletti, pavarësisht se përballet me Shqipërinë, kundërshtarin më të dobët në grup, Italia nuk do të ndryshojë modul loje 3-4-2-1. Në port do të jetë Donnarumma, mbrojtja me treshen Di Lorenzo, Bastoni dhe Calafiori, përpara tyre luajnë Chiesa dhe Cristante, Jorginho dhe Di Marco. Ndërsa sulmi ka tre emra: Pellegrini, Scamacca dhe në qendër do të qëndrojë Federico Chiesa. Kujtojmë se në seancën e fundit stërvitore janë stërvitur dhe Barella me Fratezin, por mbetet e paqartë nëse Spalletti do të rrezikojë duke i aktivizuar në ndeshjen me Shqipërinë pasi asnjë prej lojtarëve nuk është në formën më të mirë. Italia, edhe pse konsiderohet favorite në këtë ndeshje dhe mbetet kampione në fuqi e këtij kompeticioni, nuk është në ditët më të mira të saj. Presioni është në anën e të kaltërve, pasi në rast të një rezultati negativ të shtunë ndaj kuqezimve, detyra e tyre për të kaluar grupin
do të vështirësohej në maksimum. Në konferencën për shtyp doli trajneri Luciano Spalletti që tregoi se një kundërshtar si Shqipëria nuk duhet nënvlerësuar as pak. Përkundrazi, rëndësia që do të jepet kësaj sfide si e para europianit duhet të jetë edhe më e madhe. Për më shumë ndjekim çfarë ka thënë ai. Sigurisht që ka gjithmonë emocione kur luhen ndeshje të këtij niveli. Janë emocione pozitive dhe të bukura, të cilat për më tepër e bëjnë stadiumin Signal Iduna Park të duket i mrekullueshëm. Presë që në fushë ndaj Shqipërisë të shon ndeshje më të mira se ato dy të fundit. Punojmë çdo ditë së bashku dhe shpresoj që të vendosim në praktik të gjithë ato që kemi punuar në stërvitje. Unë mendoj se në këtë moment të gjithë ne jemi gigant, jemi eronj. Kemi pak kohë në stërvitje, por djemt kanë treguar seriozitet dhe kështu bëhet më e lehtë. Unë mendoj se në këtë moment të gjithë ne jemi gigant, jemi eronj. Kemi pak kohë në stërvitje, por djemt kanë treguar seriozitet dhe kështu bëhet më e lehtë. E përmendëm që në fillim në fakt se pavarësisht se sot nisi Europiani në Munich, zemra dhe syt e gjithë shqiptarëve janë në Dortmund dhe më sakt në stadiumin Signal Iduna Park. Të gjithë sapo i përmendet ky impiant, mendja na shkon tek muri i verdh dhe tifozeria e flakt e Dortmundit që gjithmonë krijon një atmosferë elektrizuese. E tillë pritet të jetë edhe të shtunën. Këto janë disa të dhëna për impiantin që Shqipëria do të luajë ndeshjen e parë. Signal Iduna Park është ndërtuar në 2 prill 1974 në kuadër të botërorit të atij viti. Është rinovuar 4 herë që atëherë. Në këtë European ky stadium do të presi 6 ndeshje duke e përfshirë edhe gjysmëfinalen e cila është e parashikuar në 10 korrik. Dueli Shqipëri-Itali ka pasur një interes të jashtëzakonshëm me 62.000 vende që janë shitur në kohë rekord të gjitha biletat, ndonse kur luan skuadra e Dortmundit, numri shkon edhe në afro 80.000. Njëhet gjithashtu edhe për taracën e madhe të tifozve që qëndrojnë në këmb, apo siç njëhet nga e gjithë bota e futbollit muri i verdh me 25.000 tifoz, dhe ky impiant ka një kosto prej 200 milion eurosh në total. Grupi B ku luan edhe Shqipëria, jo më kot në fakt është konsideruar edhe grupi i ferrit, pasi përballen gjigantë të futbollit botëror si Italia, Spanja apo Kroacia. Dhe nëse do të shohim edhe formacionin më të shtrenjtë që ky grup ka, vëmëres se vlera totale është 725 milion euro. Dominojnë lojtarët e Spanjës, Italisë dhe një nga Kroacia. Në por qëndron Donnarumma, dy qendrat e mbrojtjes janë Bastoni dhe Gvardiol, ndërsa nga krahët rreshtohen dyshe italiane Di Marco dhe Di Lorenzo. Në mesfush qëndrojnë Rodri dhe Barella, ndërsa para tyre Pedri. Sulmi përbëhet nga treshja spanjolle Nico dhe talenti Yamal, ndërsa në qendër qëndron Oyarzabal. Shqipëria nuk ka asnjë lojtar, pasi vlera totale e gjithë ekipit të Shqipërisë është 111.6 milion euro. Futbolisti më i shtrenjtë është Armando Broja me 22 milion euro, pasti Cristian Aslani me 18 milion euro, Ernest Muçi me 13 milion euro, ndërsa Berat Gjimshiti është në vendin e katërt me 10 milion euro. Gjermani Felix Weier do të jetë arbitri kryesor i ndeshjes Shqipëri-Itali. Këtë sezon 43-vjeçari nga Berlini ka arbitruar 18 ndeshje të Bundesligës dhe 4 përballje në Champions League. Emri i tij nuk është i panjohur në futbollin botëror, pasi në vitin 2005 ai u skualifikua për 6 muaj për shkak se ishte përfshirë në trukimin e një ndeshje në kampionatin gjerman. Me profesion agent imobiliar ai do të gjykoj takimin në Dortmund së bashku me dy ndihmësat e tij Stefan Lung dhe Mayer Ashmüller. Një sfidë që me rëndësinë maksimale për secilin kombëtar, pasi nga kjo ndeshje mund varet shumë edhe vazhdimësia e tyre në Euro 2024.
Jemi rikthyer sërish në studio. Në këto momente do të zhvendosemi në Dortmund, atje ku është edhe producenti i sportit na CNN Erald Kovelli për të na treguar pak më shumë nga atmosferat. Përshëndetje Erald, sa elektrizuese është atmosfera në Dortmund sonte pas ndeshjes parë asaj Gjermanisë me Skocinë që u fitua ndjeshëm kështu nga Gjermania, dhe nga ana tjetër presim me padurim ndeshjen e Shqipërisë me Italinë ditën e nesërme. Të përshëndes dhe unë Loneta, të përshëndes me një gotë birë në dorë, sepse jemi në Gjermani, nuk ka kuptim mos këtë birë në dorë. Të përshëndes me këto ngjyra kuqezi që janë këtu që kanë pushtuar sheshet e Dortmundit, me plisat karakteristik të shqiptarisë dhe mbi të gjitha me tupanin. Shikoj se çfarë ndodh në Dortmund. Përgjithsisht qytetet gjermane janë qytete që flen shpejt, Loneta. Por nuk ka gjumë sot në Dortmund. Ka vetëm tifoz shqiptar entuziast, ka tupan, ka valle, ka gjithë shka shqiptare. Është një fest e jashtëzakonshme, është një entuziazëm i pabesueshëm këtu në Dortmund. Është pushtuar ky qytet nga ngjyrat kuqezi mbi të gjitha ditën e sotme, 24 orë për parandeshjes. Erald, sa tifoz pritet të jenë në Dortmund, por edhe në stadium gjatë ditës së nesërme, pavarësisht se edhe sot aeroporti ka qenë plot me tifoz për të marrë avionët për të nisur drejt Gjermanisë? Nuk di të ta them realisht se sa tifoz do të jenë, por di të them që janë mijëra shqiptar. Kërflitet që mund të jenë deri në 50.000 mbështetës dhe 50.000 zemra kuqezi, të cilat do të motivojnë kombëtaren shqiptare për ballë kampionëve të Europës në fuqi. Nuk e di nëse kjo shifër është e vërtetë, por do të përbënte një rekord në vete, sepse edhe një vend si organizator si Gjermania nuk arrin që të ketë kaq shumë tifoz në stadium. Gjithsesi, di të them me siguri që tifozët shqiptar do të jenë shumë herë më të shumë në numër në stadium se sa tifozët italian. Madje mund të them, Loneta, që në rrugët e Dortmundit, në sheshet e Dortmundit, praktikisht nuk kam parë në një tifoz italian, për të thënë vërtetën. Ka vetëm shqiptar, ka vetëm gjyra kuqezi, ka vetëm entuziazëm për Shqipërinë. Edhe në fakt nuk është vetëm kjo, dita e vetme kur janë mbledhur shqiptarët, por gjatë këtyre ditve të qëndrimit të kombëtares tonë atje, i kanë mbështetur dhe ka qenë edhe vetë Silvinjo që i ka përshëndetur, i ka falenderuar për mbështetjen e tyre. Është e fortë mbështetja që jepet kuqezinve në këtë European dhe sidomos për ndeshjen e ditës nesërme që është vërtet e rëndësishme. Është e jashtëzakonshme mbështetja që jepet kuqezin. Fakt, tu jemi me disa prej pjesëtarëve të tifozave kuqezi, të paktën prej 8 orësh në sheshet e Dortmundit ka vetëm thirrje. Është një këngë shumë e bukur. Është një këngë shumë e bukur e tifozave kuqezi. Shqipëri, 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 Shqipëri. Janë këta zemra, janë këta mbështetja maksimale e kësaj kombëtare. Italia kampion e Europës në fuqi, por kjo Shqipëri, çfarë mund të bëjë nesër? 2-0 fitojmë. E vdekur, 2-0. Kemi parashikime, nuk janë shumë optimiste. Kemi dhe këtë përshëndetje në zakonshme që ndodhë gjithmonë për sërë. Pa tjetër. Dhe, mirë. Këto do t'jenë mbështetësit kryesor dhe organizatorët kryesor të entuziazmit në stadiumi Signal Iduna Park. Mund të them, Loneta, një detaj shumë të rëndësishëm, që asnjëherë në këtë shesh nuk ndodh që përveç se në ndeshjet kur luan Dortmundi të ketë një entuziazëm të tillë. Ndodh gjithmonë vetëm në ndeshjet e Borussia Dortmundit, nga ai që Dea përmendi si edhe muri verdhezi. Tani më do të jetë muri kuqezi në Dortmund. Unë kam shumë të vështirë të dëgjoj Loneta, sepse këtu ka entuziazëm katër. E qartë, Erald. Ka gjithçka që paraprin një sfidë të jashtëzakonshme për Shqipërinë. Të papërmbajtshëm janë tifozët kuqezi. Unë të falenderoj, Erald, për lidhjen e drejtë për drejtë. Na përcolloi shumë emocion, patjetër atmosferë të jashtëzakonshme nga Dortmundi për studion këtu na CNN në Tiranë. Faleminderit. Ndërsa ne do i rikthehemi sërish bisedës në studio me Ahmatin për të
bërë edhe një analizë më me këmbë në tokë, ndoshta se sa mund të analizojnë tifozët që janë pranë Eraldit në këto momente duke festuar, duke i dhënë zemër në një mënyrë apo një tjetër, po në fakt për të festuar se është një hap shumë i rëndësishëm ky i Shqipërisë për të shkuar në European për herë të dytë dhe për të qenë përballë një skuadre të rëndësishme. A duhet jemi optimist, a ishë optimist e antifozët atje që janë mbledhur në numër vërtet rekord? Pa diskutim, ne duhet jemi shumë optimist, sepse edhe në ndeshjen e nesërme, besoj që do kemi dominancë në shkallët e stadiumit, që është një lojtar plus për skuadrën. Pra, prezenca tyre në stadium në masë të madhe, më shumë se sa Italia, duke referuar ndeshjen, sepse ne kemi ndeshjen më të kërkuar ndeshjen, kurse italianët e shikojnë një ndeshje të normale, një hapse, por vetëm kaq, kurse ne e shohim si një event më të madh. Dhe kjo do na japi një forcë më të madhe në fushë dhe performancë për djemt tanë që do luajnë në fushën e Blerë. Duhet të ndalem pak edhe tek rëndësia e kësaj ndeshje. Në terma ndoshta pak më teknik, sa e rëndësishme është për Shqipërinë, por edhe për Italinë? Çfarë do të thoshte një fitore për të dyja skuadrat në këtë ndeshje? Gjithmonë ndeshjet e para në një kompeticion ose në një garë me 4 skuadra janë vendimtare për ecurinë dhe për kalimin e grupit, duke shtuar që tashmë janë dhe vendet e treta që mund të shkojnë më tej, mund të kalojnë grupin, pra mund të jesh një ndër 4 të tretat më të mira dhe ti mund të shkosh më lart. Kjo të jep shanse që nëse ti e fiton ndeshjen e parë pothuajse je i kaluar. Dhe kjo është rëndësie shumë e madhe për ne, sidomos sepse ne e dim që i kemi të minimizuar shanset tona, por ne do të shfrytëzojmë shanset tona dhe besoj që do japi maksimumin për të marrë ato shanset tona që do kemi në Europian. Dea pak më parë na tha që Italia nuk është në ditët e saj më të mira. Duhet ta besojmë në këtë ndeshje të parë? Duhet ta besojmë deri në gradën që të japim optimizëm dhe të luajmë pa frikë, por ne duhet jemi me kontok se Italia është Itali dhe është seleksionon 70 milion banor dhe kjo i jep një forcë shumë të madhe, kurse ne jemi në një popull më i vogël dhe kemi më pak për të përzgjedhur. Dhe kjo është diferenca midis dy shteteve, por fatet tona tashmë janë sepse ne kemi porrisim lojtar në Europë. Porrisim pothuajse 60% e formacionit bazë është që luan në Serie A dhe luajnë në skuadra elitare. Pra, kanë provuar të fitojnë kampionat, kemi lojtarë që kanë fituar kampionat, kemi lojtarë që kanë fituar Conference League-n tashmë për së fundi, por dhe ndodhen në formë shumë të mirë sportive. Kjo na jep shpresë që ata të japin kontributin maksimal për Shqipërinë dhe për në ndeshje, sidomos në ndeshjen e parë. Prisni surprizën nga Silvinho sa i takon formacionit, modulit të lojës, angazhimit të disa lojtarëve që flitet që mund t'i lërë në stol? Nuk besoj që do ketë surpriza, po mendoj që do t'i përshtasin ndoshta një pikë të fortë që ka Italia për ta rezervuar dhe për të nxjerr pa lojtarët tonë sulmues që kemi dhe me shumë cilësi. Pra kjo do jetë besoj strategjia që do zgjedhet për të pritur momentin tonë për të shfaqur në fushën e lojës. Duke pasur parasysh edhe momentin në karrierën e tij, të gjithë syt janë nga broja. Mendoni që do të jetë ai ylli mbrëmjes, ylli ndeshjes, ylli skuadrës? Mendoj që Broja ka momentin e tij më të mirë për të dalë në skenë dhe për të dalë në podium. Pra kjo është skena më e madhe europiane e futbollit dhe Broja do t'japi maksimumin. Besoj që ai është i karikuar, është i impenjuar dhe besoj që do bëj shumë mirë në këtë europian dhe performanca e tij e mirë ne e kemi parë shumë herë që kur ai është në formën e tij më mirë na ka fituar ndeshje shumë të rëndësishme, gjë që duhet ta bëj edhe nesër, pra duhet t'japi maksimumin për të na çuar edhe ne të fitore nesër. Kur flasim për këtë ndeshje, kemi mënyrat ndryshme të shprehurit, nga rezultati pozitiv në një paraqitje dinjitoze ose të bëjmë maksimumin. Ju ku mendoni se do qëndrojë Shqipëria? Ne e rëndësishme është që jemi në Europian. Pra e rëndësishme tjetër është që ne pretendojmë që ta fitojmë ndeshjen. E rëndësishme tjetër pretendojmë që edhe ta barazojmë ndeshjen. Pra kjo do janë prishmëri që nuk kanë ardhur rastësisht. Pra kanë ardhur fal një punë, fal një angazhimi, fal performancës atyre djemve, fal punës të madhe që bën FSHF-ja dhe pa diskutim që ne mendojmë që ta arrim fitoren. Pra mendojmë për fitoren, por edhe një barazim do ishte shumë mirë sepse na jep shpresë për vazhdimsinë dhe na jep por edhe humbja, se në futboll ndodhin të gjitha, nuk duhet na demoralizoj, sepse në futboll mund fitosh neshën e dytë, ndoshta edhe neshën e tretë dhe kjo mund t'japi atë që ne duam nga grupi, sepse nuk pretendojmë që të fitojmë të treja neshet, por edhe kjo mund ndodhi. Pra në futboll ndodh gjithçka dhe ne duhet jemi të përgatitur për këtë gjë, sidomos pjesa e lojtarëve që duhet jenë shumë të qetë dhe shumë të
shumë të vendosur për atë që duan të marrin në ndeshje. Unë do doja që ta mbyllni me një mesazh nga ana juaj edhe për djemtë kombëtarës që ndoshta i marrin mesazhet edhe përmes tifozëve apo edhe paraqitjes së këngëve që mund të këndojnë ata etj. Ne kemi dhënë mesazhet tona dhe kemi dhënë urimet tona për një performancë shumë mirë dhe për rezultatet më të mira në këtë edhe në ditën kur ata u nisën nga Shqipëria, pra kemi bërë një përcjellje spektakolare në ambientet e FSHF-s, por gjithmonë urojmë dhe dërgojmë video që të motivohen dhe të japin maksimumin. Pra ne urojmë nesër të gjithve një performancë të mirë, sidomos të kënaqin gjithë ata tifozë që kanë shkuar atje, sepse kënaqësia e futbollit është ajo që luhet për tifozët dhe tifozët duhet të marrin kënaqësi nga futbolli. Pra kjo është ajo gjëja përmbledhëse që duhet të dominojë nesër. Ne urojmë më të mirën që të dalim të fituar nga kjo ndeshje, u urojmë djemve tanë këtë, por gjithashtu edhe tifozëve që kanë shkuar për të parë një ndeshje që shpresojmë të jetë e jashtëzakonshme dhe që pse jo të kemi një fitore. Shumë faleminderit që u kisha në studio. Mirë, kështu kemi mbërritur edhe në fund të kësaj hapësire informative për të përshëndetur këtu bashk. Nesër do të ndjekim hapasapi edhe atë çfarë do të ndodhë në Dortmund për të sjellë emocionet me Rad Kodelin, por gjitha detajet patjetër përgjatë ditës përpara nisjes së ndeshjes për diskutuar më pas edhe çfarë do të ndodhë në atë ndeshje, duke uruar për një fitore nga unë natën e mirë. Lajme, intervista, kuriozitete, analiza.